Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë, ku ditën e sotme redaksia e emisionit Pa Gjurmë do të sjellë në fakt dy histori, do të jenë dy gjyshe pas pak me mua, të cilat nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, por të dyja kanë një histori të dhimbshme për treguar në studion e emisionit Pa Gjurmë, pikërisht për Nipri dhe Mbesat që kanë ngelur, le të themi, në qiell të hapur. Është historia e një gjyshe nga Lura e Dibrës, zonja Fatime Mena, një 70 vjeçare e cila sot fatkeqësisht vajzën e saj e ka në një spital psikiatrik me probleme të rënda të shëndetit mendor dhe vajza ka lënë pas dy fëmijë të vegjël, vajzën 10 vjeç dhe djalin 8 vjeç, ku babai edhe ai mendor dhe për shkak të problemeve shëndetit mendor i ka braktisur, le të themi, dhe kjo gjyshe po përballet me shumë vështirësi për të rritur dy fëmijët e vegjël të vajzës. Zonja Fatime Mena, 70 vjeçaria, me lot në sy, që në momentin që ka hyrë në këtë studio, vazhdon të qaj, unë dua më njëherë ta përshëndes, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Unë dua sot jesh një nën, një gjyshe e fortë, sepse pas kuintave e dashur Fatime, ndodhet Nipi dhe Mbesa. Janë vogël. Janë të vegjël, por nëse ju do qani sot dhe unë do qaj bashkë me ju, unë jam e sigur që ata këtë emision do e ndjekin. Dhe pse redaksia është kujdesur që televizori të jetë fikur në dhomën ku ata ndodhen në hollin e reportit, por ndoshta nëpërmjet telefonave do i gjejnë këtë emision dhe dua të ta jap të këshill të tregosh një nën dhe një gjyshe e fortë për hir të vajzës që e ke të sëmur dhe për hir të atyre dy fëmijëve të vegjël. Veç mund dalësh në televizor, më shohin më bota se jam. Ne jemi në transmetim live, kështu që unë do bëj të pamundurën që ti je me kujdesshme me ty ditën e sotme, padyshim që nuk dua të lëndoj si nën, por gjithë qëllimi është të të ndihmoj. Por përpara se ti të marrësh veten dhe të qetësohesh pak, sepse je shumë e shqetësuar, ne disa minuta përpara se të hyjmë në transmetim folëm të dyja dhe më tregove të gjitha detajet dhe problemet që ke. E di që zemrën e ke plagë, do të lë pak të qetësohesh dhe do lidhe me një tjetër gjyshe, e cila dhe ajo ka një histori të trisht si puna juaj. Është pikërisht zonja Zybie Çekani, dashur miq, nga Pogradeci, e cila fatkeqësisht ka humbur nga kjo jetë djalin e saj. Ka humbur dhe nusën e djalit, të cilët lanë dy fëmijë të vegjël, dhe zonja Zype, e cila i rriti me shumë sakrifica, kjo 77 vjeçare, rriti me sakrifica Mbesën edhe Nipin. Sot Mbesa e saj 18 vjeçare ka 3 muaj që është larguar nga banesa dhe nuk pranon të rikthehet në shtëpi. Kjo gjyshe është në merak të madh për Mbesën e saj, Marie Çekani, e cila është rritur jetime, është kujdesur gjyshja nga ana e babait zonja Zybie. Ajo në fakt është larguar për herë të parë nga shtëpia dhe nëse e kemi foton e Marijes mund ta nxjerrim. Ajo është larguar nga shtëpia në moshën 14 vjeçare pasi u dashurua me një person në qytetin e Pogradecit. Bashkëtoi disa vite dhe pas zëngave të shumtave që pati me bashkëtuesin e saj, ajo është larguar përpara 3 muajve dhe sigurisht kjo gjyshe është vendosur në merak. Unë dua të prezantoj një material që ne kemi përgatitur për 18 vjeçaren Marie Çekani dhe rikthehemi në studio pasi gjyshja e saj në një moshë të madhe, 77 vjeç, e cila dhe nuk di ta përdori mirë telefonin, po na dëgjon. Në këtë moment jam e sigurt që është duke na ndjekur drejt për së drejti dhe do ta kem në një lidhje telefonike. Por ndjeki materialin dhe rikthehemi. Një nga
Kjo është historia e Marie Çekani, 18 vjeçaria e cila është larguar nga banesa e saj përpara 3 muajve dhe sot gjyshi vllai i saj më i vogël në moshë, i cili është 14 vjeç, nuk kanë asnjë kontakt dhe nuk kanë asnjë adresë se ku ndodhet Maria, e cila pas konflikteve që pati me partnerin e saj është larguar dhe drejtimi është i paditur dhe pse dyshohet se mund të jetojë ende në qytetin e Pogradecit. Në një lidhje telefonike un kam gjyshen e saj, ajo që u kujdes dhe i rriti pas vdekjes së babait dhe të nënës së Marijes, është zonja Zybie Çekani dhe me njëherë e përshëndes. Zonja Zybie, përshëndetje. Zonja Zybie, më dëgjon? Përshëndetje. Vetëm të lutem, do ta ulësh zërin e televizorit dhe do më dëgjosh vetëm nëpërmjet telefonit, e dashur Zybie. Përshëndetje. Vetëm të lutem, do ta ulësh zërin e televizorit dhe do më dëgjosh vetëm nëpërmjet telefonit. E në fakt duhet ta kishë bërë stafi im këtë gjë, mos ndodhte në transmetim. Atëre Zybie, të lutem, ule zërin e televizorit dhe më dëgjon nëpërmjet telefonit që të mos humbasim minuta televizive në këtë transmetim, pasi çdo minutë televizive është e shenjtë për mua dhe për çdo rast që trajtohet. E dashur Zybie, më dëgjon qartë tani? Atëre regjia, ju lutem. Jemi në transmetim live, ndodh, unë e thash që ajo është në një moshë madhore, 77 vjeç, nuk di ta përdori mirë telefonin, atëre ma ishni nga transmetimi dhe flisni me zonjën Zybie, të dalin në një dhomë tjetër, mos ta ketë televizorin, sepse zërin ajo dëgjon nga televizori dhe humbasim shumë minuta televizive, të më dëgjoj vetëm nëpërmjet telefonit dhe të filloj me njëherë me historinë e 18 vjeçares, gjithë me shpresën që kushdo që është duke na ndjekur në këtë transmetim live, kushdo që mund ta njohë pikërisht Marie Çekanin, mund të na ndihmojë me informacione. Informacione që kanë britur në familjen e gjyshes, dyshohet se ajo ndodhet në qytetin e Pogradecit dhe unë uroj dhe shpresoj që kjo 18 vjeçare të jetë ditën e sotme duke na ndjekur në këtë transmetim live dhe të na telefonoj. Unë vazhdimisht i jap numrat e kontaktit të emisionit Pa Gjurmë. Kemi 2 numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj të dashur miq, por mund të na shkruani dhe në faqen tonë zyrtare në Facebook Pa Gjurmë Report TV, mesazhe të cilat lexohen nga redaksia e emisionit Pa Gjurmë dhe në kohë stafi im ju kthen përgjigje. Mirë, e kam zonjën Zybie? Zonja Zybie, më dëgjon? Po. Atëre shumë mirë, dhe unë të dëgjoj shumë qartë. Isha duke folur me teleshikuesin në këto momente dhe duke bërë thirrje për mbesën tuaj që kushdo që e di se ku ndodhet Marie Çekani të na telefonoj. Por çfarë ka ndodhur me mbesën tuaj? Si është larguar ajo dhe keni humbur ju në një farë mënyrë kontaktet me të? Po çfarë ajo unë dape të shojt, edhe iku tash mes na pranon të vi këtu. Rri në Pogradec, se me kërri, se ku rri, se qarë bon, nuk e di. E dashur Zybie, por çfarë ka ndodhur mes mbesës tuaj dhe partnerit të saj? Ka pasur ndonjë konflikt që është larguar, çfarë ju ka treguar bashkëshorti i mbesës? Konflikt edhe ashtu me një titër, kujdu në shkreta, unë dape tia, edhe sa mbushi 18 vit, unë da, i kurri në Pogradec, është e di unë që është, po se kurri, se me kërri. E kuptoj qartë dhe ju një vendosur në merak për mbesën tuaj. Ndërkohë, ju vet e keni takuar burrin e mbesës? Erdi një javë dhe një këtu. Po? Sa ndori kartën e identitetit. Edhe mori qatë dite ka 2 javë për bon që mori. Iku të hënën e parë vajta në Pogradec me plakun. Po? Edhe e pasha ati në fugonat. Edhe ju aprova të shajnë më të nona, më të keqe nona. Qarë bon? Ajo njërë miku këshu se nga mërë në për fugonat, edhe nuk e pashë më të keqen. Pra, ju e keni parë, pra, lajmi dhe informacioni që ajo ndodhet në Pogradec, është i vërtet se ju e keni parë vetë mbesën. Për të qonë është gjithtashi është, për se shdo bojt unë nuk e di, kam frikë të surdisin një kundi. Policia veta ati ka majtur 3-4 ere, ata thonë ajo s'na ankojt neve. Nuk bën gjone se na merë ne pas e na fut në... Por mirë, në buzë neve ajo.
E dashur Zybie, unë dua të pyes, në momenti që Mbesa juaj erdhi në shtëpi dhe mori kartën, pasaportën e saj dhe u largua, komunikove me të, dua të pyes si ishte gjendja shëndetësore e saj dhe kam fjalën për shëndetin e saj mendor. Të dhe atë e ka, herë o mirë, herë hypë në tension i lartë, kështu dhe nuk mirë e zvesun të i fletë asë për gjë. Por këto probleme i ka pasur dhe më përpara, apo janë shfaqur kohët e fundit? Më përpara që e mira e vinte për bukuri, më ndihmonte këtu pastronte, bukë bonte, tashi është bërë 12-3. I qartë, por unë të pyeta dhe pak më parë dhe së më ktheve përgjigje. Ju e keni takuar burrin e Mbesës? A ju ka treguar diçka? Ai se kemi takuar tashi atë neve. Pra ju nuk e dini se çfarë ka ndodhur mes atij dhe Mbesës tuaj dhe si është larguar ajo nga shtëpia e burrit? Nuk e di, unë u largua e iku ajo tashi se e panallat a dy, unë nuk e di. Ndërkohë ditën që e pe pranë furgonave aty në qytetin e Pogradecit, ajo u largua me njëherë sepse dua të pyes, po të pyes shpeshherë dhe me shumë detaje për të kuptuar që si është gjendja e saj psikologjike, a mund të jetë një gjendje shumë të rëndë të shëndetit mendor dhe mund të jetë edhe në situatë rruge dhe mund të shfrytëzohet edhe nga të tjerë. Prandaj po të pyes. Të dhe unë atë merak ka më bi, se nuk është më të rezi, ishte priqur dë pësuaj, ka 3 muaj që pashu. Por atë kishte treguar më përpara që kishte probleme me partnerin apo kishte probleme me persona të tjerë? Iku 1 vit ajo, 1 vit, deshtë të ndajt, iku e mbajta unë këtu, pasa erdi ajo e mori, në me do shkoj, tha, e unë zbëra shamatë, ta shi e bo një qësoj. Kur kërkoj që të ndaj përpara një viti, kush ishte arsyeja që kërkonte të ndahej nga partneri? Kujdu në shkreta, ajo s'është e gjokë, shumë dënte të ndashe, edhe më shumë u mërzit se nuk bënte edhe fëmija i dalë mëzit. Sa vite kishte Mbesa juaj e martuar? Po 4 vit. Por ajo është martuar 14 vjeçe? Po e vogëli, sa mbaroj atë si mesin shkollën e pare, e s'filloj bujqësore iqë. Pra mbaroj 9 vjeçaren dhe e la për gjysmë. 9 vjeçaren. Po, dhe nuk shkoj në gjimnaz dhe u martua, pasi mbaroj klasën e 9. Mbaroj klasën e 9, e mori, e rëmbevi, e mori vetë. E qartë, pra nuk ka qenë, le të themi, një martesë zyrtare dhe nga ana juaj, 14 vjeça mund të thuash zyrtare, por ajo ka ikur pa dëshirën tuaj, pa pëlqimin tuaj. Ai e ka rëmbyer. Pa dëshirën tonë, tanë e ka burka, e oma si e tonë, edhe unë ndej dhe zdi që atë të bojë. E dashur Zybie, ju keni një histori të trisht, sepse ju keni humbur nga kjo jetë djalin, nusen dhe i keni rritur vetë ata 2 fëmijë, edhe Marien edhe vllajën e Marijes. Dëgjoj dhe te. Po. I jati është i gjallë, po është në burk 20 vit o dëmuar. Atëre pas ka mund gabim, atëre stafi im më pas ka kesh informuar, pra djali juaj nuk ka ndruar jetë. Djali jo, nusja. Nusja ka ndruar jetë, kurse djali ndodhet në burg. Ka 20 vit, 10 vit ka bërë, ka 10 vit e mo. Por qëfar, ka bërë vrasje që është dënuar me 20 vite? Po me të shoqen dhe me të shoqen. Ka vrarë bashkëshorten? Po. E qartë, e kuptova. Edhe i lanë fëmijë të më të keqen, unë mora gjithashtu tashi da më keq. Fëmijët kanë qenë të vegjël fare kur ka ndodhur kjo ngjarje. Po 9 vjeçë ishte kjo çupa. Ndërsa djali ka qenë më i vogël. Po tash i më keq, unë s'jam me zonja mo. E besoj, ju jeni 77 vjeç, jetoni me bashortin tuaj i cili është më i madh në moshë dhe për gjatë këtyre 10 viteve që pas ka ndodhur kjo ngjarje tragjike në familjen tuaj, ti kujdesesh për Mbesën dhe për nipin dhe mbi të gjitha sot po as të tjera probleme, përveç dhimbjes që u shkaktua përpara 10 viteve, sot është Mbesa e cila është larguar nga banesa dhe nuk kërkon të rikthehet. Mbesa, gjenjë me ajo për me drisë, që ta shikoj dhe unë me bi, se si e mori këtë që nda u largua ka qëqiq. Ja i ku pe burit të vinte këtu.
por me vllajën e saj ka komunikuar? Ai është më i vogël dhe ndodhet me ju? Po më i vogël ai dhe takohet nga një ditë vjen e mirë që vesh, tashi të afron në vatë. As me vllajën, ka refuzuar të flasë, nuk flet as me vllajën. Të shkon çdo ditë që unë i bën shkollën në Pogradec. E ke djalin aty afër? Djali tashia? Po, a ndodhet nipi? Po le të vi. Po e di që këtu e ka, po ja të ruaj njërë. Okej, doja të flisja edhe me vllajën e Marijes, i cili, le të themi, ka qenë personi fundi që ka pasur kontakte me motrën e tij dhe ndoshta mund të na japi ndonjë detaj. E në fakt, tjetër histori, po prezantoja edhe tjetër histori, doli ditën e sotme për familjen Çekani. Ju bëj thirrje gjithë qytetarëve të qytetit të Pogradecit, kushdo që e njeh Marije Çekani, të 18 vjeçare, kushdo që ka informacion, është i lutur të lidhet me studion e Emsolit Pajgjurm, pasi ajo ka 3 muaj që nuk kthehet në banesë dhe gjyshja e saj, zonja Zybie, tregon se jeta e saj mund të jetë në rrezik dhe 18 vjeçarja mund të ketë dhe probleme të shëndetit të saj mendor dhe me atë tragjedi që ka ndodhur në familjen e tyre. Hajde tuaj. Sigurisht që ajo e re, fatkeqe, mund të ketë probleme psikologjike, por dhe nëse ish partneri i saj, Regjia le ta uli zërin e gjyshës derisa të vi djali dhe ta kem në lidhje telefonike, por uroj dhe shpresoj që edhe partneri i saj që është në qytetin e Pogradecit, nëse është duke na ndjekur në këtë transmetim, le të na telefonoj, nëse ai nuk do që të jetë live, mund të marri pas kuintave të flasim me gazetarët për të na ndihmuar për gjetjen e kësaj 18 vjeçare e cila mund të ketë nevojë urgjente për të ushtruar në spital, se mund të jetë në situatë rruge apo dhe mund të shfrytëzohet. Një histori e dhimbshme që ne po sjellim ditën e sotme, pikërisht nga qyteti i Pogradecit. Atëherë e kam vllajën e Marijes? Përshëndetje. Atëherë më kaloni Zybien të kem gjyshen, sërish në këtë lidhje telefonike. Zybie Çekani, e dashur Zybie. Urdhë. Atëherë djali nuk është në shtëpi? Nuk është, jo ka dalë. Dakord, atëherë unë të premtoj që të gjitha informacionet që do vinë dhe çdo lloj kërkimi që ne do bëjmë për mbesën tuaj, ne do t'ju njoftojmë. Vetëm telefonin do ta mbash afër vetes që ne të marrim në telefon dhe ti të na përgjigjesh. Po. E dashur Zybie, nëse mbesa juaj do të dëgjonte në këto momente, ke një mesazh për t'i përcjell? Po ka me biri, i thoni të vi se nuk e gjën gjë të me jetën. Të dhe rrugve si do rri që thembër. Dhe të besoj, ti e ke rritur, ti ke bërë rolin e nënës dhe të babait. Tek mbesa dhe tek... Thonë dhe unë. Por kontakte me babain e tyre në burg kam pasur? Më përpara shkon të me takoni, vini me të dy këta fëmijë, dhe ai në jetimore e qonë të ajo dukatoria, vinin, tash i që kur 3 muaj ka si dela stet ajo. Pse, pas ngjarjes së rëndë, fëmijët përfunduan në jetimore? Po i vogli dhe se la 3 fëmijë kanë. A, kanë 3 fëmijë dhe djali vogël ndodhet akoma në jetimore? Pa ti, një vit e gjysmë ishte atëre, tash u bë 11 vit. A keni shkuar ju e takoni nipin e vogël? Po vimën e takoj me fëmijët vinjin e. Dhe mua më vjen sinqerisht shumë keq për këtë histori. Ati ja qonë ajo dukatorja, ja qonë në burgu, në Drenovë. Aty ku po kryen dënimin babai i 3 fëmijëve. Por ndërkohë, e dashur Zybie, a je lidhur me njerëzit e të ndjerës, ndoshta vajza mund të jetë lidhur me njerëzit e nënës së saj dhe mund të jetë atje. Po. Ata si pranuan me të keqen që në fillim, nuk i donjën as fëmijët. Pra që në momenti që ndodhi tragjedia që djali juaj vrau nusen, njerëzit e të ndjerës nuk pranuan as mbesën as niprit? Më vajte mendja një natë, thash plakut, mos vajte ati, dhe të vej ati mire bon, po se din se kostë. E këshu janë problemet, po pëlqas këtu, pas kam qënë. Këto janë halle, këto quhen vërtet halle, dhe të besoj... Unë edhe një gjadja që panë, më di që quni ka 4 vit, për 5 vit për bon.
Janë të njëjë. Dhe të besoj për dhimbjen që përjeton, dhe këto janë vërtet halle që të kanë rënë e dashur Zybie. Por ndërkohë, nuk dua të të mbaj edhe gjatë, ndërkohë që redaksia të më njoftoj nëse ka telefonata ditën e sotme për Maria Çekanin. Le t'i kemi të gjitha në transmetim, gjithë me shpresën për ta gjetur sa më shpejt këtë 18 vjeçare, edhe pse ai refuzon të kthehet në shtëpi, ndoshta mund të kemi të tjera rrugë për të gjetur formën, për të arritur afër saj, për të folur me të, dhe ndoshta ai mund të ketë nevojë për një psikolog apo për të shkuar edhe në spital. Nuk e dim ende gjendjen e kësaj 18 vjeçare, por gjithnjë duke ju referuar gjyshes së saj, zonjës Zybie, e cila po tregon se gjendja e saj ka qenë e rënduar dhe duke menduar edhe historinë që ka ndodhur në familjen e tyre për para 10 viteve. E dashur Zybie, por të vllajt të vet i ka thënë diçka? Të vllajt jo, asgjë si ka thënë. Që jam larguar nga bashkëshorti, nga burri, do shkoj diku? I vllai ati ishte ore kur u ndaqi, ku ishte atje. Por çfarë tregoi djali? Për çfarë ishin zënë mbesa me burrin? Pse ishin ndarë? Po ku e di dhe ai ishte në shkollë, ku e di dhe ai. E qartë, nuk dua të të mbaj gjatë në këtë lidhje telefonike, nuk dua të lëndoj më shumë plot plag ke e dashur Zybie, por të premtoj që çdo informacion që do vi, do ta verifikojmë në kohë reale dhe do të njoftojmë për gjithçka. Po edhe policinë pyete, mund të di se ku rri ajo, dhe policia. E qartë, ajo është 18 vjeç, ti e ke denoncuar, por policia thotë që ne nuk kemi të drejtë të shkojmë dhe ti them të kthehet në shtëpi pasi është në moshë madhore dhe ai vendos vetë për jetën e saj, për gjithçka. E kuptoj qartë edhe përgjigjen që ke marrë nga policia, por në situata të tilla, nëse ai ka probleme të shëndetit mendor, atëherë dhe policia duhet veprojë e qytetit Bogradecit nuk mund të lërë. Po ta di të ku rri, ta le të rri, po ta di me të rri, ku rri, a rrugë rri. A ishte prishur se me të gjë kur mori kartën e identitetit. Mirë, unë të falenderoj e dashur Zybie dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Të falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana. Rosh, faleminderit, hajt, miru pas. Faleminderit. Mirë të dashur miq, isha me këtë 77 vjeçare nga Pogradeci, zonjë Zybie Çekani, e cila tregoi historinë e trisht të familjes së saj dhe është në kërkim të mbesës 18 vjeçare Marie Çekani, e cila është larguar përpara 3 muajve nga banesa e partnerit dhe nuk kërkon të rikthehet në shtëpi, dhe kjo gjyshe i bëri thirrje që të kthehet pikërisht tek gjyshja dhe gjyshi, ata që e rritën me shumë dashuri, dhe ajo është në merak për të mësuar një adresë, një vend se ku jeton mbesa. Pra kushdo që e njeh Marie Çekanin, mos të hezitojë qoftë dhe anonim të lidhet me studion e emisionit Pajgjorm. Mirë, nga historia e Marie Çekanit, kësaj 18 vjeçare, nga historia e gjyshe Zybies, do të kaloj tek gjysha tjetër Fatime Mena, e cila dhe ajo ka një histori të trisht, të dhimbshme, e cila sot po kujdeset për mbesën 10 vjeç dhe ajo për nipin 8 vjeç, pasi vajza e tyre ka përfunduar në një spital psikiatrik dhe bashkëshorti i saj të njëjta probleme shëndetit mendor, por nuk ndodhet në spital, ndodhet në banesën e tij. Nuk është në gjendje të rrisi fëmijët dhe kjo gjyshe, le të themi, ka ngritur duart lart dhe kërkon ndihmë. Por kush është historia? Unë dua të prezantoj një material që gazetarja jon Klaudia ka përgatitur dhe rikthehemi në studio. Për problemet e shëndetit mendor flitet pak ose as pak në vendin tonë, dhe kjo është një fatkeqësi. Shpesh, persona që vuajnë nga këto probleme braktisen, mbeten pa familje dhe bëhen banor shumë vjeçar në spitalet psikiatrike, apo mbeten edhe në situatë rruge. Fatime Mena, një grua 70 vjeçare, sot ndodhet përballë një situate të tillë. Ajo kërkon ndihmë për vajzën e saj, Mrie Menën, 43 vjeç, të cilën jeta ka përballuar me sfida të mëdha. Mria është nënë e 2 fëmijëve, një vajzë 10 vjeçare dhe një djali 8 vjeçar. Ajo u njoh me partnerin e saj me shkuesi, pa e ditur se personi me të cilën do ndante jetën ishte me probleme të shëndetit mendor. Bashkëtesa me të ishte pamundur për të rënë. Partneri nuk ishte i aftë të punonte dhe Mria me 2 fëmijët shpesh herë shtrieshin për të fjetur me barkun bosh. Babai nuk e pranonte ndarjen e së bijës,
Si pasoj, ajo u detyrua të vazhdonte atë të bashkëtesë pa dëshirën e saj. Përveç vështirësive ekonomike, në shtëpi nuk mungonin as debatet dhe dhuna, gjë që solli një gjendje depresioni te 43 vjeçarja. Pas 7 viteve, ajo vendos të ndahet, por gjendja e saj shëndetësore u përkeqësua ndjeshëm. Ajo tani është shtuar në spital, larg fëmijëve, ndërsa këta të fundit po rriten pa nënën dhe babain pranë. Kujdestarja e tyre, motra e Mries, po bën të pamundur për të qenë mbështetje për ta, por mundësitë ekonomike janë të kufizuara. Fatime, me zemër të rënduar, kërkon ndihmë për vajzën e sëmurë dhe për nipin dhe mbesën, sepse ndjen se nuk ka mundësi për të kujdesur për ta në këto kushte. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashur miq për të vazhduar me historinë e familjes Mena. Është pikërisht ajo vjeçaria Fatime Mena që tregoi historinë e vajzës së saj e cila fatkeqësisht në një moshë shumë të re, nëna e 2 fëmijëve të vegjël, ka përfunduar në një spital psikiatrik këtu në Tiranë dhe gjendja e saj nuk është e mirë për të kujdesur për fëmijët dhe është kjo 7 vjeçare sot që duhet të kujdeset për 2 fëmijët e mitur, t'i dërgojë në shkollë, t'i marrë nga shkolla, të kujdeset për ushqimin, për gjithçka, por e vetme e ka të pamundur. E dashur Fatime, unë e kuptoj plagën që ke në zemër. Një vajzë e re në moshë të përfundoj në një spital psikiatrik. Që 2 vjetë. Prej 2 vitesh, ka 2 vite? Që 2 vjetë. Është një dhimbje madhe. Kjo ka qenë smunë... Dhe tu dua të ndalem, në çfarë ndodhi me vajzën? 15 vjeçë ka qenë smunë... 15 vjeç? Po. Ka shfaqur për herë të parë problemet me shëndetjen e saj. Po, ishte në brike, e në një babë që ishin teqër, ishim pshat, ishim ekonomia dopta qere. Anë... E prumë të spitali, e shtrova, po një ma mirë. Dhe më një ma mirë, thotë unë, orbab, do të martuam, thotë më të rritë e blajtnit. Thotë mirë, thotë orbab. I duan një thotë, ki prej Berati, ki kanë për bidat ki, e në vetë ki që qënë dishka. Çfarë moshe ishte vajza në atë kohë kur u martua? U martue 30 vjeç. 30 vjeç. Po. Por nga mosha 15 vjeç, kur asaj u shfaqen problemet e para dhe ti e çove tek mjeku. Po, u shnosh. Vajza u përmisua nga mjekimet. Po. Pra, kur ajo ishte gati për të martuar, nuk ishte probleme. Në 10 vjetë nuk u smu. E ne u martue, pali zoti i gostën, qunin. Nga ekonomia, me shira. Në Berat ka jetuar vajza? Ja, e puna në Durrës. Në Durrës, Në Durrës. Ka një 10 vjetë në Durrës. Nuk ishte, fëmijët pa bukë, buri nuk punojte, e rrefte, mërien, dile li, bem duhan, kjo për plastet të no, pe vlaj. Vajza juaj ka qenë dhunuar nga bashorti? Nuk punojte, njëse e rrefte, nuk e rrefte, veç nuk punojte. Mitur të pa darë, këne kjo ka dhe një stres të madhë. Shiraja 2 të lekë. Ani thotë, ore dison të kom një në Gjermani, la ma shanë, po e mrjetët e veç rajmi me shnetin. I morëm do i lashe, kjo në i pite, në si pite. Por, në momentin që filluan këto probleme e dashur Fatime me vajzën që bashorti që ajo mori dhe u martua dhe u bën prindër të 2 fëmijëve, ishte i papërgjeshëm. Po, nuk punojte. Për gruan dhe për 2 fëmijët. Nuk punojte, fare. Se nuk mendua ta ndanin? Më liste pagure, më liste nuk punojte, pitaraki. Ishte... I papërgjeshëm. I papërgjeshëm, nuk ishte, nuk patë buku në qilibri me to, bashkjetese. Ko pite raki, thete do të bëjmë qilibrim, kur s'pite dhe të nuk bëjmë qilibrim bashk. E në mi thashe, mi asha dhe të bësh me fmi, thashe ti me shteti, thotë smiti ka lënë në mentemin on. Mena, në kjo bëjmë në smiti kanë Mena. Pra kanë marrë mbi emrin tuaj se vajza nuk ka bërë celebrime, ka qenë bashkëtes me partnerin e saj, po? Si osmo në Durrës, e protëm nuk milite fmit ki burri vetë, fmit rishin pa buk, rishin tuqa. Por, të bëj një pyetje, por bashkëshorti kishte probleme të shëndetit mendor? Më, pite rakijaj. Jo, okej, të pishë raki është tjetër gjë, ti është i alkoholizuar dhe është tjetër gjë të kesh probleme të shëndetit mendor. Nuk uajpte për ilashe, po kër të mare pra, po për ilashe nuk përdërte, veç nuk punojte pite raki, nuk e ajpshin sëns më së shnosh. Kurse në katë eli kishte pa për ilasha që në Berat këtu jo.
Pra, i ka pasur një kartel? Po. Për shëndetin mendor? Ka pasur një diagnosë? Pra, ka pasur probleme? Legjeje me aku ishte mi, se në pas ka që një smushëm, në kikër, në recun. Dhe shumë jetë në dhizho, thosh, rrë dakord, e në... Si os mu në durs, mi për ngëj fmit mu. E punëm në, e prutëm në Tiranë, Të dy fëmijët i solli ty, vajza, ti mba e ti? Po. Nuk mi ajp të burri vet me fort, me polici, me gjallë vet, i kaluam mitra Shintuqa, nuk ishin shë me gronë. E ne kaluam të me mirë në Tiranë me Shira, nisë të rritë ura institutit. Por pse babaj nuk pa dha, në dhëndri, nuk pa dha fëmijët momentin kur gruaja e ushtruar në spital? Nuk i ajp të fëmijët, se që ti maj vetë, mu me polici fëmijët, no. I kaluam atë në, e paguj gjalli Shiranë, që 2 vjetë. Anë, i ma shimi lashet, bëjtë e dhja mirë, nuk i pite i lashet. Por, e dini ju diagnozën, qëfar ju ka thënë mjekët, qëfar diagnoze ka Mria, vajza juaj? Stresin, nga stresi ka kalun depresion. Nuk pini lashet. Si të vjetë e shpia, erdhe në 2 muj, e sildëm 3 ditë para biti 3, në 2 muj në spital. Kur e sildëm, do të nënë të tipi i lashet, thotë më, nuk shkojnë në spital. E në kjo, i ma shimi lashet me bërs. Në shumë të më me parifikim, që të me shku 1 muj, s'kishëm të akot me hecë. E në kjo i mërti lashet i fuqte. Nuk i pinte? Nuk i pinte. Dhe shëndeti saj përkejsoj? Po. Në kjo gota ja i për me zotë. E të pëmbre me omi, pi lashet. Vajza e vogël? E vogël, e këtë. E që do të krepi, do të li, pi lashet. Në këto dështë e largjëj. Dhe do të vocin. Por në momenti që nuk pinte i lachet, dhe të themi sillit e vajzës... Po, e kapte ma pa qajte, viqajte, as nuk hajta, rajte ka 10 ditë ratë. A në shkova shtrovat e spitali 1 muj, ma që doktor Resha pash nosh, në 3 ditë, kur shtë kene punë që të hi, kështë papa e vetë 1 flet me i lashe. E qëmë të spitali, që ke e mërë, thotë, kom pa e ketë kuket, pse e mërë i ketë, thotë, së di gjo. E në shtrova, 7 muj se kom shto të spitali. Fëmijët mërzajtë, nuk përshin fëmijët, ishin të mërzajshin për nënën e vetë. E sigurisht, ata kërkojnë nënën e tyre, e cila fatkeqësisht për shkak të sëmundjes nuk është në gjendje të kujdeset për ta. Ajo i ka rritur. E shkojtë e mërte qunin në dvukël, e mërte në gotën e mërte në shpejnë, të shkolla. Që i ka rrë se burri, nuk e ditë e spital një se kuma. Por pse, bashorti asnjëherë nuk vajti në spital? Asnjëherë. Ta shikonte gruan e tij? Asnjëherë, as te spitali, në ku ishte atë që në Durrës, ishim mit me temperaturë, pëtë o kënor, hajde notin i kap të kjo, hajde sërë me të mërë të s'kanë gjohë fmit, hajde më dizër temperaturë, s'kanë gjohë, i mërë të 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 veç kërë notin të spitali. Ka 2 vjetë, mos, të bo për Dhe ndërkohë, fëmijët e Mrijës, pra Nipi dhe mbesa juaj, të cilët të kanë shoqëruar ditën e sotme në report, kishin dëshirë të jepni një mesazh për nënën e tyre. Shumë e shkurtër është si video, sepse është e dhimbshme të dëgjosh 2 fëmijë të mitur se çfarë thonë për nënën e tyre. Kështu që unë dua që regjia të na ndihmojë dhe ta shikojmë pikërisht në këtë monitor. Më ka marrë malli për mamin edhe dua të kem pranë. Na ka marrë malli për mamin dhe dua që ta kem afër në çdo moment sikur gjithë shoqet e mia. Dhe dëshira e fëmijëve është ta kenë nënën e tyre pranë. Nëna i mësyrte, nëna i dukujte, ka fëmijët, mashallah, vese, mërzit në të shkolle i thonë, e për mësusja, u e plik sa herë, mësusja e Kledianës, Bravo, për atë mësuse e cila e di problemin e këtyre 2 fëmijëve dhe kujdeset për ta. Po, ja kemi thonë. E ne, të e Kledianë në këtu, a keni buka, a keni që, po, thotë në bjedaja. Dhe shqillik që janë nërës të janë një për veti. Po të në smive vajpë se më të tërë në fmi të shkolla. Pra, i vetëmi le të themi që sjell të ardhura është djali juaj. Ai mundohet të kujdeset për Nipin, për mbesën, për ju si nën, për familjen, për motrën e tij të sëmurë.
është i vetmi që ka sjell to të ardhura dhe e kuptoj vështirësinë e atij njeriu që... Shteti jo në Gjermani, po ne shkove ka ble tokën në pa shtëpi, thot vetë lartësimit e emrijës, thot veç unë duhem një shtëpi. Nuk duhe asë një gjonë qetë prej gazetareve. Vetë kënë shtëpinë e vetë. Fatime, vajza që ka 2 vite në spital, është tek spitali numër 5. Ju shkoni, e takoni vajzën? Në 3 dite, këmë shonë e thmite. Si është gjendja e saj? Në hemi, në hekish. Pra ka 2 vite që nuk ka dalë nga spitali? Jo, po. Marë delë shtajnë në radi muj, e që i prapë të në pini lashet. Por kur takon fëmijët, si reagon? Shkonë, jo, qëni do ma shumë, si t'kape, ku shkuet qëni, thotë, Altin i bre, kur marë fëmijët më qanë, të më jemrje, shnoshu se do të marë nona, prapë. Ote non hem, thot non her jo, ma të sho, po si e nona e me taj. Po jemi e ti kom rejt një, thote, e ke për dhe ti, me thash hese i smut, më jam 70 vjeç për veti. E kuptoj, ti më ke fuqi të kujdesesh për ty të mitur. Jo, po s'ka mundësi, në i bi veç duana, veç t'ket një shpinë të vetë, nuk kërgoj asë me gronë, me asë gjonë, a ke shkuar në bashki për të kërkuar ndihmë, qoftë një kredit të butë për të ndihmuar bashkia? Jo, asë një gjonë nuk Por kanë pse ju jetoni në Tiranë dhe këtu e keni gjendje civile, ju keni vite që keni ardhur nga Lura në Tiranë? Jo, e me ja ka 10 vjetë në Tiranë. Nuk e kanë ndihmuar askush atë nën? Asë një gjonë, asë një sen, po kanë prunë shkolla, ushqimore. Okej, ato janë ndihma që... Në asë një gjonë qita. E kuptoj, ato janë ndihma të vogla, por janë nisma shumë për të përgëzuar, por ato ndihma nuk ndihmojnë dot juve dhe fëmijët. Unë e një leksi ma shohë gjalli, thot se jo me i lashe, jo me trëmpos, ka parova, fëmive. Se më dalin culte në të s'kemi... Por mjekët çfarë thonë për vajzën? A doktorët? Doktorët, çfarë thonë për vajzën? Do të bëtë ma mirë, thot, por nuk për një lashe, thot, unë e majmë të njetën, thot, më ka më në telefon, doktoresha. Thash unë e ku thash që më ka dekne plaku jem, thash unë bje njërtuj, kjo e shiras nuk e lene me jenë të shpia. Po erdhe me jaktu, thot unë do të nëzirë. Thash unë, s'kam ku e shë e mërje, thash pa gjithë një shpi, ku të të shive mërje unë? Nuk e le prenorja. Po erdhe me jaktu, thot unë dzirë. Se, qëfar bën Mria po erdi në shpi që pronarja? Veç janë, bre. Veç janë. Dhe pronare në shpi se pengon kjo gjë pësa ajo qanë, dhe është e sëmur? Po, ne vetëm. Nuk ka me e ka shëndetin shëndesor, po shpia vetë. E qartë, e kuptoj dhe e vendos kushte që... Nuk e të shuesh tek të spitali, po nuk e la prenorja. Më ka marrë natën me gjallë me mator, e kom shë të spitali, e kom shtruje. Nuk e la të shpitali. Ndërkohë është e dhimbshme që fëmijët kërkojnë çdo ditë nënën e tyre. Nuk për të gota, thete jo me gushme. Shatë të bëjnë, s'kam që të më bëjnë. Në vështë të kërkojnë fëmijët, vetë kena një shpitë tonë, më dalim rrugave, se ka nërë, prej berati, në dush me shira. E pëshira në rripaka. Por baba i fëmijëve ku ndodhe sot? Nuk dim në hishë. As telefon s'kini. Sepse ai përveç se ka përdorur alkool dhe nuk ka qenë një baba i ndërgjegjshëm, ka pasur dhe një diagnozë që nuk e dini që ka probleme. Por ai i ka braktisur fëmijët. Fëmijët i donë, po... Fëmijët i donë ki, nuk punon, më prunë roba, më prunë... Jo, nësa i do fëmijët, duhet vinte të kjo t'i takonte. Se ka po hish. Dhe të ndimonte në vlera monetare për fëmijët. Një vjetë e gjithë nuk e ndim se kua. Pra i nuk keni informacion se ku ndodhet? Jo, as telefon, s'ka telefon, a kanë majtë, as se ku ndim gjonë. Por vetë vajza ka pyetur për bashortin e saj, apo jo? Nuk është në gjendje e qartë. Nuk si me kuptu, se ku ma. Të paktën ajo një fëmijë dhe ka dashurin e tyre, kjo është më rëndësishme. Nuk ka vunë për shemëll se kanë qënë bashkjetese, këto e me ja ka pa dështë, nëse s'punojte, dojte, po si unë s'moj hupi, dy zhon i hupi, krejta. E dashur Fatime, por fëmijët e kërkojnë babajnë e tyre? Jo. I thëmë, pse kledion, nuk punon, nuk në shën shkollë, nuk në merë, nuk në shikon. Të veç daja, dhe thësh po, ja thësh, veç mamin, për e mrijen ma, u qa shpirti. Për nënën e tyre.
kur të për vitri, ishin bandal të di. Mine qase nuk kam tu, qase më të është nështu. Kishin bandala që tu gjemo 3 vla. O, sa e dhimsh. Më kletë bënë thash, i kërkova së një gjeta. Të di, shka ke? Dhe keti një këtu, thot mami kjo. Po të t'ishe i nona mami, të shku me atë notë. E në dhe më gjithë natër me emri. Janë të vokli brebiset, janë të më ishë. Janë të vegjël dhe ka nevoj për kujdesje. Japin i lashet me zortu. Në nësë tyre. Po, nuk ishte tjetë gjali ma i malë. Në rep. Dhe rep se e donë. Po kësë japi i lashet. E dashu Fatime, më lejo që dhe unë të bëj thirrje në këto momente dhe unë u preka nga gjithë kjo histori që ti po më tregon. Unë do të bëj thirrje gjithë njerëzve që janë duke na ndjekur kushdo që ka mundësi për të ndihmuar familjen tuaj, familjen Mena. Poshtë ekranit tuaj keni numrin e Fatime Menës dhe kushdo që mund t'jetë prekur dhe kërkon të japi një kontribut pikërisht për këtë gjyshe e cila kujdeset për 2 fëmijët e vegjël, të telefonoj tek numri që keni poshtë të dashurmisht, pikërisht e titrat, ne kemi vendosur numrin e familjes Mena, mund ta telefononi, është zonja Fatime që do t'ju përgjigjet dhe të takoni vetë personalisht për të dhënë ndihmë për 2 fëmijët e vegjël, të cilët sot po rriten pa nënën dhe pa babain e tyre. Je e vetmja, le të themi që je vetëm për ata të 2 dhe kujdesesh për ata të 2. Shka të bësh? To e bito 100.000 merë me ja pension, invaliditete. 100. To vetë ke një shpinë të vetën, si mu t'i shesin dilësit e dilënesër. Por në do t'i bëj thirrje dhe institucioneve. Nuk e di në çfarë njësie jetoni këtu në Tiranë. Nësia 11. Njësia 4. Njësia numër 4. Unë do premtoj që do lidhem me njësi numër 4, jo që ata na monitorojnë dhe na ndjekin dhe jam e sigurt që do kemi telefonata nga njësia numër 4, pikërisht për të ndihmuar familjen tuaj. Nuk e di pse njësia numër 4 nuk ju ka rënë në sy kjo familje me 2 fëmijë të mitur, të vegjël, të cilët nuk kanë as nëne, as baba, jetojnë vetëm me ty dhe ti nuk ke mundësi për t'i plotësuar kushtet më minimale të jetesës dhe 2 fëmijë të mitur që të dalin te dera e shtëpisë dhe të qajnë për nënën e tyre, mos gëzdojnë dot festat e fund vitit, nuk kanë pranë nënën e tyre e cila është në psikiatri e shtruar atje prej 2 vitesh, kjo është shumë e dhimbshme dhe sigurisht që njësia numër 4 do marrë masa dhe do të ndihmojë pa tjetër familjen tuaj se ju keni nevoj. E dashur Fatime, do qëndrojmë të dyja së bashku edhe për pak minuta, gjithnjë me shpresën që gjithë ata që po na ndjekin do të ofrojnë ndihmë. Institucionet jenë të parat sigurisht, por edhe biznesmen të cilët me shumë modeste, që ndoshta për ata nuk është në një problem i madh, për ju është gjithë shka. Dhe e uroj kjo gjë të ndodhi dhe pikërisht në këtë muaj që është një muaj shenjtë i Ramazanit. Ta uroj me zemër të ndodhi dhe të shikoj të qeshur dhe të lumtur, dhe ta uroj me shpirt që ajo vajza juaj që ka 2 vite në atë spital numër 5 të dali sa më shpejt dhe gjendja e saj të vi dhe të përmirësohet. Por do ndalim në këto momente, sepse dua të prezantoj një klip në këto momente, një klip të rëndësishëm, bëhet fjalë për prostatolin dashurmiq, është një suplement ushqimor i destinuar për popullatën e rritur mashkullore, ndihmon në funksionimin e prostatës. Njihuni me prostatolin dhe rikthehemi sërish bashkë live. Vuani edhe ju nga urinimi i shpesh dhe nevoja urgjente për të urinuar gjatë natës. A ndjeni presion në pjesën e poshtme të barkut, vështirësi në fillimin e urinimit, një rrjedhje dobët dhe me ndërprerje të urinës dhe pamundësi për të zbrazur plotësisht fshikëzën. Nuk doni të pranoni se kjo gjendje ju zvoglon potencën, epshin dhe forcën në shtrat? Gjithnjë më shpesh, zgjoheni nervoz dhe të lodhur, të paaft për detyrat e përditshme. Të gjitha këto simptoma tregojnë për zmadhimin e prostatës tek meshkujt, një problem që mund të shfaqet tashmë pas moshës 40 vjeçare, ndërkohë që mbi 50% e popullsisë mashkullore mbi 60 vjeç në mbar botën vuajnë nga zmadhimi i prostatës. Gjendja është progresive dhe nëse nuk njihet dhe trajtohet në kohë, çon në probleme serioze shëndetësore, si infeksione urinare dhe inflacione kronike që mund të dëmtojnë fshikëzën, kanalet dhe veshkat, gurët në fshikës, impotencë dhe mos funksionim erektil, madje edhe në zhvillimin e kancerit të prostatës. Kam 3-4 vjetë që vuj nga prostata. Gjithë vjetë kam të merë kur vjen nata darka, se zi urinoj 1 herë, 2 herë, 3 herë, ka rase dhe 4-5 herë datën, dhe rjedhja jo e plot.
Ju prezantojmë Prostatol Complex, mënyra më e mirë plotësisht natyrale dhe e sigurt për të liruar nga problemet shqetësuese të prostatës dhe për të përmirësuar funksionin e saj. Me ndihmën e Prostatol Complex, do të jeni në gjendje të reduktoni dhe ndaloni urinimin gjatë natës, të rivendësoni rrjedhjen e fortë të urinës dhe zbrazje të lehtë dhe të plotë të fshikëzës, dhe të mbroheni nga të gjithë inflamacionet dhe komplikimet e padëshiruara të prostatës. Shijoni përsëri një gjumë të qetë dhe të thellë, duke u zgjuar të freskët dhe të çlodhur, dhe të kënaqur me intimitetin e marrëdhënies tuaj dhe performancën tuaj në dhomën e gjumit. Pas në televizor, për prostafonet, për prostatën, vendosa që ta morë. E mora të ilaçin, që javën e parë, më dha se jetë shumë mirë. Më dalë monatët si dica për para, 3-4 herë për serë. Filloj, e ndjeva dhe vetë, që ato e bon efektin. Një sugjeroj gjithë bashkëpunëtarët e mi, që ta morin, që do ndjenë mirë. Si? Unë. Telefononi tani dhe porosisni Prostatol Complex me një çmim promocional për vetëm 2.490 lek. Por prisni, në rast se porosisni 2 paketime Prostatol Complex, do të përfitoni edhe një falas për vetëm 4.990 lek. Transporti deri në adresën tuaj. Mirë, jemi sërish të bashk live të dashur miq dhe ditën e sotme ne trajtuam dy histori, të dyja historit ishin shumë të dhimbshme, si historia e parë nga qyteti Pogradesit, por edhe historia e dytë e gjyshes nga Lura, e cila tregoi problemet me të bijen e saj, Emri Emena, që ka përfunduar në një spital psikiatrik dhe 2 fëmijët e vegjël ndodhen pikërisht tek gjyshja. Ndërkohë, përpara se të marrë dhe mesazhin e fundit të zonjës Fatime, që më ke prekur shumë sot me gjithë rrëfimin tënd, por uroj që Zoti të japi forcë dhe të përballosh të gjitha këto dhimbje dhe uroj që të kesh shëndimat e duhura, janë të nevojshme që njësia numër 4 të ndihmoj ty pikërisht për 2 fëmijët e vegjël, por më lejo të jap dhe disa informacione për historinë e parë që trajtuam të 18 vjeçares nga Pogradeci, Marie Çekani, dashur miq, që ishte larguar nga banesa përpara 3 muajve dhe gjyshja e saj Zybie Çekani e kërkonte një histori e trisht. Babai i Marijes kishte vrarë nënën e saj përpara 10 viteve, duke lënë 2 fëmijë të vegjël dhe ishte gjyshja Zybia që kujdesej. Por sot ajo 18 vjeç është larguar dhe ka 3 muaj që nuk kthehet në shtëpi. Disa qytetarë që ishin duke na ndjekur na kanë telefonuar dhe dyshojnë që e kanë parë në Pogradec, por telefonatës së fundit do t'i referohem. Një qytetar i cili tregon që ditën e sotme 18 vjeçare Maria Çekani pretendon se e njeh dhe pretendon se ajo ndodhet në qytetin e Korçës. Kështu që unë bëj dhe një thirrje për Marie Çekani, kushdo që e njeh është i lutur të lidhet qoftë anonim me studion e emisionit pa gjurmë. Ndërkohë, e dashur Fatime, unë dua ta mbyll me një mesazh. Je një nën, një gjyshe e plagosur nga dhimbja. Dua ta mbyll me një mesazh që i drejtohesh gjithë njerëzve të cilët janë duke na ndjekur në këto momente, sepse ti ke nevojë për ndihmë, ke të domosdoshme, sepse nuk ke mundësi të rritësh 2 fëmijët e vajzës që je detyruar ti bash. Me vetë kom pension me birë, se s'kom pas punuar, te kishëm nënën smurë, se po më një pension e ti një mëjtë mirë. Jo, në vetë që më pension. Më thonë, kur dhe në 70 vjeç të takon, po nërë për nërë nuk kom pas, vish lipë të epok të... Pra ju nuk meni pension, akoma? Nuk keni dalë në pension? Jo, hala jo. Hala jo, si për 70 vjeç ka thonë e dirama në këdi. Se të bëmë vetë të shnoshtë të brebirë, vitet e fmite e vetet, bo si ku ka qënë për para. E nuk s'ka mundësi, jo koma, jo me diabet, jo me tension, sa në dhe koma artërma. Koma me taksijin. Me tension se ka të shkëm. Por unë uroj që të gjithë njerëzit që janë duke na ndjekur të ndihmojnë. Ne do mbetemi të dyja bashkë në kontakt dhe të premtoj që do bëj gjithçka për të ndihmuar ty, besën tënde 10 vjeç dhe nipin 8 vjeç. Unë i takova përpara se të hyja në këtë studio dhe ishin si drita. Shumë të bukur dhe shumë të mirë dhe shumë të edukuar. Sa menorja është, me telefone, menore, gjove sa e dëpt, se mërzete se manën vete, kur se quni qanë. Sa të mërzete duhe momin këtu. Jo, kështë momi, të shnukshet momi. Si qaje nuk kanë qaj non, momi qaj në non. E kuptoj qartë dhe mungesën që kanë ata fëmijë për nënën e tyre, por u bëft me e mirë. Mirë, zonja Fatime, faleminderit që të pata në studio. Ju falenderoj dhe ju të dashur miq që qëndruat me mua deri në fund të programit. Ne bashkë do ritakohemi sërish të nesër live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë mirupafshim.